Esselamu Alejkum wa Rahmetullahi wa Berekatuhu. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Përshëndetjet i dërgojmë mbi më të zgjedhurin e njerëzimit, Profetin tonë, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në Ditën e Gjykimit. Vëllezër dhe motra, zekati është një nga adhurimet më të rëndësishme. Është një e drejtë që kryesisht e përfitojnë njerëzit në nevojë. Në këtë emision me Hoxhë Ismail Bardhoshin do të trajtojmë disa çështje me interes që lidhen me zekatin. Së pari Hoxhë i nderuar, duam të njohim zekatin si koncept, si një detyrim, si një e drejtë dhe llojet e pasurive prej të cilave jepet zekati. Elhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Falënderimi i takon Allahut të Lartësuar, lavdërimi dhe paqja qofshin mbi të dërguarin e Allahut, familjen e tij, shokët e tij. Zekat nga ana gjuhësore do të thotë pastrim, zhvillim, bereqet, mirësi. Dhe nisur nga ky kuptim, por edhe duke u bazuar në citatet e Sheriatit, zekati është pastrim për njeriun, është shkak që të pastrohet nga gjynahet, të pastrohet nga morali i keq, siç është kopracia, makutëria, lakmia e keqe për të përfituar pasuri në mënyrë të pandershme, në mënyrë të paligjshme, në mënyrë korruptive. Ë Zekati është dhe zhvillim për pasurinë, bën që të shtohet pasuria, siç ka thënë profeti në një hadith që sadakaja nuk e pakëson pasurinë. Zhvillon dëshirën e mirë tek njeriu, kultivon moralin e mirë dhe të bukur. Zekati është mirësi, është bereqet, është bereqet për pasurinë, sjell bekim për pasurinë, për zekatdhënësin, për familjen e tij, duke dhënë zekatin njeriu shpëton nga të ligat, siç sillet në një hadith se dikush e pyeti profetin, tha o i dërguar i Allahut, nëse njeriu jep zekatin e pasurisë, çfarë do të ketë? Tha kush jep zekatin e pasurisë, i ikën e keqja, i ikën e liga, Se mundet që njeriut t'i ndodhin të këqija, të liga, sprova, për shkak të pasurisë. Dhe kur jep zekatin e pasurisë, shpëton prej tyre. Zekati është një nga adhurimet më të rëndësishme, është shtylla e dytë e Islamit, është përmendur bashkë me namazin në shumë vende në Kur'an. Allahu i Lartësuar ka thënë: "Wa aqimu s-sala wa atu z-zaka", jepni, falni namazin dhe jepni zekatin. Zekati është caktuar si një e drejtë e krijesave. Pra ai është një adhurim për Allahun subhanahu wa taala, duke dhënë zekatin e pasurisë, njeriu adhuron Zotin, njeriu bën një adhurim me të cilin shpreson që të fitojë faljen e Zotit, mëshirën e Allahut, dashurinë e Allahut të lartësuar, të arrijë mirësitë e Zotit subhanahu wa taala, por zekati njihet si një e drejtë e krijesave. Zekatin kryesisht e përfitojnë të varfrit dhe duke dhënë zekatin e pasurisë njeriu tregon tregohet bujar, u bën mirë krijesave të Zotit subhanahu wa ta'ala. Dhe në lidhje me pasuritë prej të cilave jepet zekati, përgjithësisht janë katër lloje pasurish, floriri dhe serma, bagëtitë e trasha dhe të imta, ku hyjnë devetë, lopët, delet, dhitë, produkti bujqësor, por janë disa lloje të produktit bujqësor, janë dhe mallrat tregtare. Këto janë katër llojet e pasurive prej të cilat jepet zekati në mënyrë të përgjithshme. Hoxhë i nderuar, si llogaritet zekati i arit? Në qoftë se njeriu plotëson kuotën e zekatit të floririt që është 85 gram, atëherë ka detyrë të japë zekat. E nëse ka më pak se kjo sasi, nuk e ka detyrë që të japë zekatin. Përveç kësaj është edhe një kusht tjetër që ta ketë pasur në gjendje, ta ketë patur për një vit, të ketë kaluar në gjendje në pronë të tij floriri për një vit, kjo sasi floriri me fjalë ose më tepër se kaq. Ë dhe do të jap ky që i plotëson këto dy kushte që i përmenda, do të jap 2.5%. Për shembull, në qoftë se dikush ka 100 gram flori, e ka detyrë që të jap 2.5 gram, që është një dyzeta. Pra, nga 100 gram, 2.5 gram flori. Nga 1000 gram i bie të jap 25 gram flori. Por të varfrit do t'i jepet në vlerë monetare, do të jap euro ose lek, për shkak se i varfri nuk përfiton gjë nga ari, që do t'i jepet ajo që është në dobi të var të të varfrit. Kështu, në qoftë se një person ka për të dhënë 2.5 gram flori, ai do t'ia japë të varfrit në vlerë monetare, do t'ia japë në euro ose në lek, pasi i varfri nuk përfiton gjë nga nga ari, do t'i jepet para. Dhe për nëse ka për të dhënë 2.5 gram flori për shembull, do ta do ta shoh sa i bie vlera në euro, nëse do t'i jap euro të varfrit. Do shoh çmimin e e floririt, sa është një gram flori, përafërsisht në kohën tonë një gram flori është 85 euro ose 90 euro përafërsisht diçka e tillë dhe kështu do ta nxjerr me fjalë atë do ta nxjerr zekatin e arit. Po zekati i argjendit, si llogaritet? Në qoftë se njeriu plotëson kuotën e dhënies së zekatit të sermës, kuota është 595 gram sermë. Dhe 595 gram ose më tepër dhe që e ka pasur në gjendje për një vit, pra nëse i plotëson këto dy kushte, e ka detyrë që të japë zekatin e sermës. Dhe përsëri do të japë 2.5 për qind, një të dyzetën. Ë, kaq i bie që të japë. Por të varfrit nuk do t'i japë sermë, do t'i japë në vlerë monetare, do t'i japë lek ose euro ose dollar, sepse kështu përfiton i varfri. Kjo është në leverdi dhe në interes të të varfrit. Për shembull, në qoftë se dikush ka për të dhënë gjithsej 10 gram sermë, 1 gram sermë përafërsisht në treg është 1 euro, përafërsisht. Meqenëse duhet pa çmimin, domethënë, nga një kohë në tjetrën, se mund të ndryshojë çmimi, por për momentin është përafërsisht 1 euro. Atëherë i bie që t'jap 10 euro gjithsej. Ja jep të varfrit 10 euro. A jepet zekat për bizhuteritë dhe si llogaritet zekati i tyre? Po, edhe për bizhuteritë jepet zekat, sepse përfshihet në argumentet e përgjithshme të cilat obligojnë dhënien e zekatit të floririt dhe të sermës, dhe përveç kësaj ka dhe argumente specifike, ka hadithe të specifike në të cilat Profeti sallallahu alejhi ve sellem ka theksuar dhënien e zekatit për bizhuteritë. Dhe Flasim për bizhuterinë e arit njëherë fillim, si fillim. Në qoftë se plotëson kuotën, që është 85 gram, pra ka, ka bizhuteri ari që plotësojnë kuotën 85 gram flori ose më tepër se kaq, e ka detyrë që të japë zekatin për këtë bizhuteri. E në qoftë se ka më pak se kaq, nuk e ka detyrë që të japë zekatin e kësaj bizhuterie. Dhe siç e sqarova pak më përpara, do të jepet 2.5%, do të jepet të varfrit. Kuptohet që është edhe kushti tjetër që ta ketë pasur në në pronësi në gjendje për një vit, të ketë kaluar në pronësi të femrës për një vit. Ë. Do të jap, sikurse e përmenda, do të jap 2.5%, por për të dhënë zekatin duhet të llogaritet vlera e bizhuterisë në euro, në lek ose në një valutë tjetër. Për shembull, në qoftë se bizhuteritë e arit që ka femra arrijnë vlerën e 10.000 eurove, atëherë pra do të shikojë sa e ka sa e ka vlerën si bizhuteri. Nëse e ka vlerën si bizhuteri 10.000 euro, atëherë do të jap 2.5% e kësaj, e që i bie 250 euro gjithsej, do t'i jap të varfërit. Në lidhje me bizhuterinë e sermës, përsëri themi që nëse ka 595 gram sermë, ose më tepër se kaq, se kjo është kuota e sermës, dhe i ka, e ka pasur në gjendje për një vit, ka pasur në pronësi për një vit, e ka detyrë që të japë zekatin, do të japë 2.5% të kësaj, për shembull, në qoftë se pra, por do të do ta llogarisë sipas vlerës që ka, pra do të llogarisë vlerën vlerën e bizhuterisë së sermës, sa i bie, ë, në qoftë se për shembull vlera e bizhuterisë së sermës, së argjendit që ka arrin 1000 euro, atëherë i bie që të japë 2.5% të kësaj shume që është 25 euro. Si llogaritet zekati i parave? Monedhat kanë zekat, sepse ato janë në vend të monedhës së arit dhe të argjendit, dikur kanë qenë monedhat e arit dhe të argjendit, është, domethënë dinari dhe derhemi, Këto ishin termet e përdorura. Kështu që e, ka, domethënë zekat edhe për e, edhe për monedhat, për parat, domethënë dollari, euro, leku e tjerë. Por besimtari e ka detyrë që të japë zekatin e tyre në qoftë se plotëson kuotën dhe në qoftë se kanë kaluar një vit në gjendje. Në lidhje me kuotën, ka dy mendime, sipas një mendimi do të merret parasysh kuota do të vlerësohen paratë sipas kuotës së arit. Në qoftë se kapin vlerën e 85 gram flori, atëherë e ka detyrë, ose më tepër se kaq, e ka detyrë të japë zekatin, në të kundërt jo. Dhe sipas kuotës së arit i bie, domethënë, përafërsisht 7500 euro. Kush ka gjithsej 7500 euro ose përafërsisht domethënë 7 milion e 400 mijë lekë të vjetra, ai e ka, ose më tepër se kaq, e ka detyrë të japë zekatin, ndërsa ai që ka më pak se kaq, nuk e ka detyrë që të japë zekatin. Ë, domethënë kjo, domethënë nisur nga ë nga çmimi i floririt në treg në ditët tona, sepse çmimi i floririt mund të ndryshojë nga dita në ditë, nga muaji në muaj, nga viti në vit, por duke marrë parasysh çmimin që ka domethënë në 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 këto ditë. Ë dhe sipas mendimit tjetër do të merret merret parasysh kuota që është më e leverdishme për të varfrit dhe në kushtet tona, në ditët tona, më e leverdishme për të varfrit është që të merret parasysh kuota e sermës, për shkak se do të njerëzit që do të japin zekat do të jenë më shumë. Do të japin zekat dhe ata që kanë më pak se 7500 euro, ai që ka 6000 euro, 5000, 4000, 3000, 1000 euro, madje dhe ai që ka 600 euro, pra që sepse kuota e sermës është përafërsisht 600 euro. Dhe kush ka kështu i bie, domethënë kush ka pasur në gjendje për një vit, ë 600 euro, ka plotësuar nevojat dhe i kanë tepruar në gjendje për një vit të paprekura 600 euro ose më pak se kaq, ai duhet të japë zekatin. Themi kush e jep zekatin duke marrë parasysh kuotën e floririt, nëse ka 7500 euro ose më tepër se kaq, dhe nuk e jep, në qoftë se ka më pak se kaq, Ë ai nuk konsiderohet gjynahqar sepse ka marrë një mendim të konsiderueshëm të dijetarëve të ymetit. Por në qoftë se do të marrim parasysh kuotën e e, e sermës dhe do të japin zekat edhe ata që kanë më pak se kaq, kanë përafërsisht 600 euro ose më tepër se kaq, kjo është më e mira, kjo është më e pastra, kjo është më e sigurta për t'u liruar nga detyrimi dhe nuk është ndonjë gjë e madhe, se mund të mendojë dikush që është e vështirë për njeriun të japë zekat edhe kur ka 1000 euro për shembull. Po nuk është gjë e madhe, sepse në 1000 euro do të japë sa do japë gjithsej 25 euro. Kjo është kjo është një pasuri që i ka tepruar, ka plotësuar nevojat vjetore, i kanë i ka pas në gjendje pa prekur gjatë vitit 1000 euro, edhe merr prej tyre vetëm 25 euro dhe ia jep një të varfëri. Nuk është gjë e madhe. Nuk është ndonjë mundim i madh dhe do të konsiderohet prej zekatdhënësve, prej atyre që kanë dhënë zekatin, arrin mirësinë e përmbushjes së kësaj shtylle të Islamit, shpresohet që të fitojë dashurinë e Allahut, dhënia e zekatit është një nga sebepet për të përfituar mëshirën e Zotit, për faljen e gjynaheve, për të fituar xhenetin, siç përmendet në një hadith profeti sallallahu alaihi wasallam, po njeh dhe të drejtën e të varfrit, tregohet bujar, tregohet bamirës, pra arrin ato mirësi të shumta të zekatit, ndërkohë që shuma që do të japë është fare e vogël dhe nuk e rëndon të varfrin. Prandaj ka dijetarë që mendojnë se sa i përket zekatit të monedhave monetare dhe mallrave tregtare nuk shikohet fare se sa është kuota. Bën llogarinë në krye të vitit, jep zekatin, nëse ke pas diçka që të ka tepruar gjatë vitit, bën llogarinë, jep zekatin dhe elhamdulillah, ky është mendimi i Ibn Bazit, Allahu e mëshiroftë. Si llogaritet zekati i mallrave tregtare? Është për ta theksuar dhe një herë, domethënë çështjen që në qoftë se një për se si, si llogaritet zekati i monedhave monetare, për të sqaruar një pjesë, domethënë që ë njeriu do të jap 2.5%, aq sa jepet për arin dhe për sermën. Për shembull, në qoftë se njeriu ka pasur në gjendje për një vit 10000 euro, e kur plotëson vitin, vitin hënor, sepse llogaritë bëhen sipas vitit hënor, ë për shembull, në qoftë se në 20 Ramazan plotëson vitin. Ë shikon dhe ka në gjendje 10000 euro. Atëherë do të jap 2.5% të kësaj shume, një të dyzetën e saj dhe që i bie 250 euro. Edhe për shtesat, në qoftë se ka pas shtesa, për shembull në fillim të vitit ai ka pasur ë le të themi ka patur në fillim të vitit 8000 euro. Por ka pas shtesa gjatë vitit dhe janë bërë 10000 euro. Atëherë kur plotëson vitin do të llogarisë edhe ato që ka patur gjatë vitit, por edhe shtesa, ato që ka patur për një vit në gjendje dhe shtesat gjatë vitit, ë, do t'i llogarisë në total dhe do ta japë një herë zekatin e tyre, pra në rastin në fjalë që e solla si shembull, do të japë për 10000 eurot, ë, për totalin e tyre, 2.5% që i bie 250 euro. E në lidhje me zekatin e mallrave tregtare. Tregtari në, nëse plotëson kuotën sipas arit ose argjendit, gjë që e sqarova pak ma përpara, më e mira është që të marrë parasysh kuotën e sermës. Pra plotëson kuotën dhe e kanë kaluar një vit në gjendje, ka plotësuar vitin, atëherë do të japë zekatin e, e mallit dhe do ta llogarisë sipas vlerës që ka malli në ditën që plotëson vitin, për shembull në qoftë se vitin e ka plotësuar sot në 20 Ramazan, ë do të llogarisë do ta llogarisë mallin me çmimin që e blen sot në treg. Qoftë me çmimin e shumicës nëse e kap me çmim shumice, apo me çmim pakice nëse e kap me çmim pakice. Pra, me çmimin që do ta blente sot këtë mall, jo me çmimin që e ka pas ble, as me çmimin që do t'ua shesë njerëzve, por me çmimin që tregtari e blen vetë në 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 këtë ditë, në ditën që plotëson vitin. Për shembull, në qoftë se një tregtar ka një ë një shumë totale që arrin 10000 euro. Ai do t'i nxjerrë si zekat 250 euro. Do të llogarisë artikujt, artikujt tregtarë që ka, nuk llogariten këtu vlera e dyqanit, nuk llogariten këtu materialet që i ka të nevojshme për shitjen e mallrave, por llogariten vetëm artikujt që i ka për tregti, që i ka për shitje. Nëse tregtari e ka të vështirë që t'i bëjë llogaritë e të gjitha mallrave që shet, a mundet që ai të bëjë një përllogaritje të përafërt edhe prej saj të nxjerrë zekatin? Po, në qoftë se tregtari e ka të vështirë që të bëjë llogaritje çdo artikulli, çdo malli që shet, ai mund të bëjë një llogaritje të përgjithshme, të përafërt, totale, edhe të japë zekatin e saj. Nuk ka problem kjo pjesë. Po nëse tregtari ka borxhe, si do t'i llogarisë? A do ta heqë borxhin nga totali i llogarisë që ka? Në qoftë se tregtari ka borxhe, atëherë do të heqë borxhet në ditën kur plotësohet viti, do të bëjë llogaritjen, do të nxjerrë totalin e vlerës së mallit që ka, edhe do të heqë borxhin, pastaj për atë që mbetet, nëse e plotëson kuotën, ai e ka detyrë që të japë zekatin. Për shembull, në qoftë se një tregtar ka në total si vlerë malli 20.000 euro, por 10.000 euro i ka borxhe. Borxhe që lidhen me këtë tregti, me këtë mall tregtar. Atëherë do të heqë 10.000 euro që i ka borxh dhe do të japë zekat për 10.000 euro që i mbetet dhe që i bie domethënë 2.5%, 250 euro për t'i dhënë si zekat. A ka zekat për sendet dhe objektet që njeriu i ka për nevojat personale? Jo, nuk ka zekat për gjëra të tilla, për shpinë që njeriu e ka për banim, për për makinën, edhe për dyqanin që njeriu e ka për, domethënë, si pronë të tijën, edhe pse aty shet mallra tregtare, por nuk e llogarit zekatin, nuk llogarit dyqanin për të dhënë zekat. As për ushqimet, as për pijet që i ka për nevojat e veta. Po për objektet që njeriu i ka dhënë me qera, a ka zekat për to? Nuk ka zekat për objektin, për shembull për shpinë që njeriu e jep me qira, për dyqanin që e jep me qira, për makinat që i jep me qira, por ka zekat tek qiraja, qiraja që mbledh, që fiton. Në qoftë se qiraja plotëson kuotën duke e marrë, domethënë, në total dhe me paratë e tjera, se mund të kenë dhe burime të tjera, apo para të tjera që i ka në gjendje. Pra në qoftë se qiraja plotëson kuotën, qoftë edhe duke e, e llogaritur bashkë me paratë që ka në gjendje, dhe kalon një vit në gjendje, ai e ka detyrë që të japë zekatin pra për qiranë. Për një pasuri që ti mund t'ia kesh dhënë borxh dikujt, a ke detyrë me dhënë zekat për këtë? Në qoftë se i ke dhënë para borxh një njeriu që ka mundësi ta shlyjë borxhin dhe pret që ta shlyjë borxhin në afat në kohë, atëherë e ke detyrë që të japësh zekat për këtë borxh, kuptohet në qoftë se plotëson kuotën dhe kalon vitin në gjendje. Mirëpo, zekatin e ke, domethënë ke detyrë që ta japësh, mirëpo ka një lehtësim, mund ta japësh zekatin e këtij borxhi në momentin kur do ta marrësh për gjitha vitet e shkuara. Nëse ka kaluar vetëm një vit, do ta japësh për vitin që ka kaluar. Nëse ka kaluar disa vite, do ta japësh për gjitha vitet e kaluara. Ndërsa në qoftë se i ke dhënë borxh një personi që është në vështirësi dhe nuk pritet që ta shlyjë borxhin ose është e vështirë që ai ta shlyjë borxhin, Atëherë nuk ke detyrë që të japësh zekat për një borxh të tillë, por në vitin, por në qoftë se ndodh që ky njeri ta shlyen borxhin, ky borxhli ta shlyen borxhin, atëherë do të japësh zekat vetëm për vitin e fundit dhe jo për të gjitha vitet e shkuara. A mund të na flasësh pak se kujt i jepet zekati? Zekati u jepet tetë kategorive të cilat i ka përmendur Allahu i Lartësuar në Kur'an, në fjalën e Tij Innama s-sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alejha, deri në fundin e ajetit, Allahu subhanahu wa taala ka përmendur tetë kategori që përfitojnë zekatin. Pra u jepet vetëm këtyre kategorive dhe nuk u jepet nuk u lej, nuk lejohet u jepet kategorive të tjera përveç këtyre kategorive. Pasi zekati është një është një detyrë, është një rit fetar që ka disa rregulla specifike të veçanta, domethënë është Në disa çështje është ndryshe nga sadakaja, është ndryshe nga kontribute apo domethënë gjëra të tjera që jepen si mirëbërje ndaj njerëzve. Kështu që duhet të respektojmë rregullat e sheriatit dhe dhe zekatin t'ua japim vetëm atyre që e përfitojnë. Kryesisht zekatin e përfitojnë të të, të varfrit, e përfitojnë të varfrit, nevojtarët, el fuqara wal masakin, që i ka përmendur Allahu subhanahu wa taala, por mund ta përfitojnë edhe edhe borxhlit, pasi edhe borxhlit hyjnë ke një kategori që e ka përmendur Allahu i Lartësuar në ajetin që e citova pak ma përpara. Hoxhë i nderuar, duam të dimë se kush konsiderohet nevojtar që mund t'i jepet zekati. Konsiderohet nevojtar ai që nuk plotëson nevojat vjetore, një njeri që nuk ka një zanat për t'u mbajtur me të, që nuk ka, nuk është në punë dhe nuk ka me çfarë të mbahet, por edhe një njeri që e ka një profesion, që e ka një zanat, mirëpo të ardhurat që merr nuk mjaftojnë për të mbuluar shpenzimet e tij dhe shpenzimet e familjes së tij, shpenzimet vjetore, Mund t'i jepet zekat dhe njeriu që ka rrogë, por nuk mjafton kjo rrogë që merr për të plotësuar nevojat e veta dhe të familjes së tij, por edhe një bujku që ka një ka një tokë, ka një parcelë, mirëpo të ardhurat që merr, produkti që merr nuk mjafton për plotësimin e nevojave vjetore. Ë zekati mund t'i jepet dhe njeriu që ka nevojë të martohet dhe, dhe nuk ka mundësi që të plotësojë shpenzimet e martesës, mund t'i jepet zekati edhe njeriu që ka nevojë për strehim, për banesë, për shtëpi. Ai mund të ketë të ardhura vjetore të mjaftueshme për të jetuar vetë dhe familja e tij, por ai nuk ka mundësi që të blejë një shtëpi. Sidomos në kushtet tona kur çmimet e shtëpive, domethënë janë shumë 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 të shtrenjta dhe e ka të vështirë njeriu që të blejë një shtëpi, kështu që mund të ndihmohet me para zekati që të arrijë të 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 blejë një shtëpi. Zekati mund të jepet dhe një personi, domethënë që ka nevojë për për mjetet e zanatit dhe profesionit të tij. Ka një person, ka një profesion, ka një zanat, mirëpo i nevojiten mjetet për të për të ushtruar zanatin e tij, kështu që mund të ndihmohet me me zekat në mënyrë që të mund të blejë mjetet që i nevojiten për të ushtruar zanatin e tij. Po atyre që kanë borxhe, a u jepet zekati? Po edhe atyre që kanë borxhe dhe s'kanë mundësi që t'i shlyejnë borxhet, mund t'u jepet nga zekati i pasurisë, pasi përfshihen në një nga kategoritë që ka përmendur Allahu i Lartësuar në ajetin e Kuranit që e citova pak më përpara, wal gharimin. Kështu që dhe ata që kanë borxhe dhe s'kanë mundësi që t'i shlyejnë borxhet, mund t'u jepet zekat për shlyerjen e borxhit. Dhe mundet që personi që do japë zekatin, mund t'i japë në dorë borxhliut zekatin, edhe i thotë që ta kam dhënë që të shlyesh borxhin. Por mund të veprojë edhe në këtë mënyrë, domethënë mund t'i thotë ë ku i ke borxhet, ja kam filanit. Edhe ja shlyen këtë borxh vet. Ky që do jap zekatin, ja shlyen këtë borxh vet. Thotë këtë borxh do ta shlyej unë. Edhe ja jep parat, domethënë personit që ja ka borxhin. Zekati u jepet vetëm muslimanëve. Po jo muslimanëve çfarë mund t'u jepet? Zekati është caktuar si si një detyrë dhe si një e drejtë që e përfitojnë vetëm muslimanët. Kështu që Nuk lejohet që zekati i pasurisë t'u jepet jomuslimanëve. Pasi Profeti sallallahu alejhi ve sellem ka përmendur në një hadith, Tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, u merret të pasurve dhe u jepet të varfërve të tyre, domethënë të varfërve të muslimanëve. Por jomuslimanëve mund t'u jepen gjëra të tjera, mund t'i jepen sadaka, mund t'i jepen dhuratë, mund t'i bëjmë mirë jomuslimanit, pasi ka edhe forma të tjera mirëbërje, nuk është vetëm zekati. Zekati u jepet vetëm muslimanëve, por mund t'u jepet sadaka jomuslimanëve siç e përmenda, mund t'u japim dhuratë, mund t'u ndihmojmë, mund t'u lajmë një borxh, mund t'u japim nga mishi i kurbanit. Pra mirëbërja ndaj jomuslimanëve është e mirë, është gjë e pëlqyeshme, me shpërblim njeriu për mirëbërjen qoftë edhe ndaj jomuslimanëve, mirëpo zekati u jepet vetëm muslimanëve. Zekatin a lejohet që prindi t'ia japë fëmijës ose fëmija prindit, apo vëllait, apo motrës, ose bashkëshortit? Lejohet që prindi t'i japë zekatin fëmijës ose fëmija t'i japë zekatin prindit, por me kusht që të jetojnë të ndarë, sepse në qoftë se jetojnë bashkë, atëherë i bie që njeriu t'i japë zekatin vetvetes. Kjo është e para, pra të jetojnë të ndarë dhe e dyta të mos e japë në vend të shpenzimit të detyrueshëm. Në qoftë se fëmija e ka detyrë të shpenzojë për prindin, fëmija ka të ardhura. Prindi nuk ka me çfarë të mbahet. Atëherë ky fëmijë e ka detyrë të shpenzojë për prindin. Dhe nuk lejohet që të japë zekatin në vend të shpenzimit të detyrueshëm për prindin. Por ai mundet që t'i shlyjë borxhin për shembull prindit. S'e ka detyrë fëmija që t'i shlyjë borxhin prindit. Kështu që mund të japë zekatin për shlyerjen e borxhit të prindit. Ose në qoftë se fëmija nuk ka mundësi që të mbulojë shpenzimet e prindit. Nuk ka aq të ardhura sa për të mbuluar shpenzimet e prindit. Po nga ana tjetër, ai ka detyrë që të japë zekatin. Se për shembull ka një biznes që e ka, domethënë vlerën 10000 euro. Të ardhurat e këtij biznesi atij nuk i mjaftojnë vetëm se për familjen e vet, për veten dhe dhe dhe, dhe fëmijët e tij. Dhe nuk i mjaftojnë për të dhënë për prindit. Në këtë rast, atij i lejohet që zekatin e këtij biznesi t'ia japë prindërve të tij. Po kështu i lejohet bashkëshortes që t'ia japë zekatin bashkëshortit të saj. Edhe bashkëshortit i lejohet që t'i shlyjë një borxh bashkëshortes. Po, jo t'i japë zekatin bashkëshortes në vend të shpenzimit të detyrueshëm për të, se dihet që bashkëshorti e ka detyrë që të mbulojë shpenzimet e bashkëshortes. Por mund të shlyjë një borxh bashkëshortes, nuk ka problem. Gjithashtu, zekatin mund t'ia japësh vëllait, mund t'ia japësh edhe motrës, në qoftë se ata jetojnë të ndarë, por jo në vend të shpenzimit të detyrueshëm për ta, se mund të ndodhë me fjalë që ë vëllai është i varfër ose motra është e varfër dhe nuk ka me çfarë të mbahet dhe nuk ka mundësi që të fitojë, të punojë dhe të mbahet. Në këtë rast e ke detyrë që nëse ke të ardhura, e ke detyrë që ta mbash financiarisht të shpenzosh për vëllain dhe, dhe, dhe për motrën. Kështu që në këtë rast zekati nuk lejohet që të jepet në vend të shpenzimit të detyrueshëm, por mund të jepet zekati për shlyerjen e borxhit të vëllait ose të motrës, ose pasi nuk e ke nuk e ka detyrë njeriu që të shlyejë borxhin e vëllait apo të motrës, ose mund t'i jepet zekati vëllait ose motrës, nëse njeriu nuk ka aq të ardhura sa që të mbulojë shpenzimet e, ta, e, e vëllait dhe të motrës, atëherë lejohet që t'i japë nga t'i japë zekatin e e biznesit apo të parave që i ka. Dhe duhet të kemi parasysh që ë nëse njeriu ia jep zekatin njeriut të fisit me shpërblim më shumë. Është më e mirë se i quhet sadaka, po i quhet edhe një vepër mirëbërje ndaj njeriut të fisit. Me shpërblim si sadaka, me edhe shpërblimin e ruajtjes së lidhjes me njeriun e fisit, siç përmendet në një hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse dikush i ka dhënë borxh një të varfri, a lejohet që pra t'ia falë këtë borxh dhe ta llogarisë si zekat? Kjo nuk lejohet, sepse në një farë mënyre njeriu përfiton në këtë rast. Ka për t'i marrë dikujt një borxh. Ky njeri është në vështirësi, nuk e shlyn dot borxhin. Edhe thotë, po ja llogaris si zekat, e them që ta kam heq këtë borxh, ë, si zekat. Kjo nuk lejohet. Nëse zekatin ia ke dhënë një njeriu që ti mendon se ky sipas fesë e meriton t'ia japësh zekatin, por më pas të rezulton se është e kundërta, si gjykohet? Në qoftë se ia ke dhënë zekatin një personi duke menduar që ai e meriton zekatin, po pastaj të ka rezultuar që ai nuk nuk e meriton, nuk ka gjë, quhet e pranuar si zekat, quhet i saktë dhe nuk ke detyrë që ta japësh përsëri këtë këtë zekat. Mirëpo, njeriu duhet kujdeset, duhet shohë mirë nëse personi që do t'ia japë zekatin e përfiton apo jo. Gjithsesi, në qoftë se njeriu mendon me fjalë që është një familje, një person përfiton zekatin, ai mund të japë zekatin dhe nuk ka nevojë të pyesë aq hollësisht. Mjafton që, domethënë, ka përshtypjen që ky e përfiton zekatin. Po kështu në qoftë se ta kërkon zekatin e pasurisë një person, ë, në rast se vëren që ai e përfiton, ja jep pa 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 u interesuar shumë. E nëse duket që ai është i aftë për punë, dhe nuk ka pse t'i jepet zekati, atëherë përderisa ky e kërkon zekatin, mund t'ia japësh, por duke e informuar që zekati nuk i përket, nuk i takon një të pasuri dhe as një njeriu që është i aftë për të fituar dhe për t'u mbajtur vetë. Allahu të shpërbleftë hoxhë i nderuar, atëherë vëllezër dhe motra, ky ishte emisioni për sa i përket zekatit, E lus Zotin e Gjithësisë që të na bëjë prej atyre që i realizojmë pesë shtyllat e Islamit. E lus Zotin e Gjithësisë që atyre të cilëve u ka dhënë mundësi ta shlyjnë këtë detyrë e cila është shtyllë prej shtyllave të Islamit, shihemi në emisionin tjetër, Allahu ju rujt, Allahu ju dhëntë mirësi, Esselamu Alejkum wa Rahmetullahi wa Berekatuhu.